Nxënësit e shkollës fillore Zenelajdini në Rainë sot nuk kanë mbajtur procesin edukativ arsimor. Këtë ka bërë të ditur drejtori i shkollës Shukry Ymeri, ku sipas tij shkaku ishte vdekja tragjike nxënësit të kësaj shkolle. Nxënësit e shkollës fillore Zenelajdini në Rainë sot nuk kanë mbajtur procesin edukativ arsimor. Këtë ka bërë të ditur drejtori i shkollës Shukry Ymeri, ku sipas tij shkaku ishte vdekja tragjike nxënësit kësaj shkolle. Ymeri gjithashtu ka shprehur ngushëllime familjes Kadriu, miqve, dashamirëve, nxënësve dhe gjithë të punësuarve në shkollë. Varrimi i voglushit Flamur Kadriut u bë sot pas namazit të gjumas. Kryetari Shqiprim Arifi me rastin e vdekjes së të riut, i cili ndroi jetë në shkollën fillore Zenelajdini në Rainë përmes një postimi të tij në rrjetin social Facebook, ka shprehur ngushëllime për familjen Kadriu. Kryetari komunës së Preshevës Shqiprim Arifi me rastin e vdekjes së të riu 6 vjeçari, i cili ndroi jetë në shkollën fillore Zenelajdini në Rainë, përmes një postimi në rrjetin social Facebook, ka shprehur ngushëllime për familjen Kadriu. Në shkollën fillore të fshatit Rainë ka ndodhur një tragjedi e rënd. Dhëmbjen me familjen Kadriu për ndarjen nga jeta e djalit 6 vjeçar e ndajmë ne të gjithë qytetarët e komunës sonë. Familje nderuar Kadriu, i vedishëm që është vështirë që fjalët tua lehtësojnë dhimbjen, por duat ju shpreh ngushëllimet e mia të sinqerta dhe që t'ju sigurojmë që jeni në mendimet dhe lutjet e mia. Thuhet kështu në mesazh ngushëllimin e kryetarit komunës Preshevës Shqiprim Arifi. Jemi në pot njëjtën temë dhe Sami Salihu, kryetari kuvendit komunal në Preshev, mesazh ngushëllimi ka dërguar për familjen Kadriu në emër të kuvendit komunal të Preshevës. E nderuara familje Kadriu, me dhimbje dhe pikëllim të mamës morëm lajmin tragjik të humbjes së jetës së fëmijës tuaj, Flamurit. Ndihemi thellësisht të prekur nga kjo humbje e madhe për ju. Qytetarët e komunës sonë përjetojnë sot një dhimbje të madhe dhe bashkë ngjeni me ju. Duke qenë të vetëdijshëm sa vështirë është të gjendën fjalët e duara të ngushëllimit në tragjedi të tilla, në emër të kuvendit komunal të Preshevës dhe timin personal, ju shpreh ngushëllimet më të sinqerta në këto momente të rënda për ju. Me respekt, Sami Salihu. Ndrojmë temën e informacioneve. Sipas pohimeve të antarëve të Partisë për Veprim Demokratik, tani në zgjedhjet e Këshillit Kombëtar Shqiptar do të kandidojë Ragmi Mustafa për postin e kryetarit të Këshillit Nacional Shqiptar, ndërkaq Partia për Veprim Demokratik Dega në Preshev nuk përfshihet në asnjë institucion. Qëndrimet zyrtare nga kryesia e re e PVD-s rreth kësaj çështje ende nuk ka. Partia për Veprim Demokratik pas 28 viteve në zgjedhjet e kuvendit që ndronë mbajtur ditë më parë në Bujanoc ka zgjedhur kryetarin e ri Shejp Kamberi, kryetari komunës Bujanocit. Kamberi si kryetari i ri ka premtuar që Partia për Veprim Demokratik do të marrë parasysh kandidaturën e kësaj partie nga gjitha treva në luginën e Preshevës. Sipas pohimeve të antarëve të kësaj partie, tani në zgjedhjet e Këshillit Kombëtar Shqiptar do të kandidojë Ragmi Mustafa për postin e kryetarit të KNSH-s, ndërkaq Partia për Veprim Demokratik Dega në Preshev nuk përfshihet në asnjë institucion, pasi kryetari i këtij subjekti, deputeti popullon kuvendin e Serbisë dhe tani më kandidati për KNSH vijnë nga komuna Bujanocit. Qëndrimet zyrtare nga kryesia e re e Partisë për Veprim Demokratik rreth kësaj çështje nuk ka, por Partia për Veprim Demokratik ka paralajmëruar se do të fillojë gjatë ditës së sonë me grumbullimin e nënshkrimeve për zgjedhjet e Këshillit Nacional Shqiptarëve në Bujanoz dhe Preshev, ku pastaj do të mësohet definitivisht barësi i listës së PVD-s.